Përshëndetje, ndodhemi si çdo mëngjes para ekranit Ora News tek rubrika Receta juaj. Sot po pres me padurim të zbuloj se çfarë ka përgatitur Shef Titi, sepse me sa shoh duhet të jetë një gjë e veçantë. Është një perceptim i habitshëm, duke di ke bërë ndonjë research, ndonjë kërkim Lori. Kam bërë pak. Është diçka e veçantë dhe emri i kësaj recete në anglisht është Special Fried Rice. Që do të të është një oriz që skuqet në wok. Kjo është woku, është tigane kines, që përdorin zakonisht asiatiket. Për bërësit janë perime, nuk mund të... Unë do të them bazën dhe avisat mund të mund shtojnë selinon, mund shtojnë specin e shilë. Por unë kam sjedhur specin e kuq, bishta qepe, karot, udhër, pak spes djeks, është dhe kjo opcional, të përdorim vetëm gjysmën. Misin e konservuar, misin e ëmbël, bizelen. Kam ufullën e mollës, një lukë çaj. Kjo është fish sauce. Edhe kjo është opcionale se s'nuk ke marketet tona. Është një lloj përzierje me pak spes djeks, me ufullën. Ufull molle është gjithashtu, është e marinuar dhe mund të ketë, jo mund të ketë, por ka brenda pak verë dëmbël, që është vera japoneze, që quhet mirin. Mirin? Ja, mirin, po harroje se shtash deri tashi, është opsionale, qofse e gjen fish sauce, mirin se bën punën perfekte. Është një lukë çaj. Vaj susame gjithashtu është një vaj veçantë që edhe e gjen edhe s'nuk e gjen. Edhe e gjen dhe s'nuk e gjen dhe ka dhe shumë benefite vaj Suzanë. Më thuaj, çfarë ke së dyra për... Nuk është se ka shumë, po për post faktit që është tepër kurativ, edhe i papërpunuar, ndihmon në ulljen e sheqerit në gjak. Unë thosë se çfarë gjëra pozitive ka? Sheqerin, unë s'kam probleme fare me sheqerin. Kam salcën e sojës, një lukë gjelle, dy vezë, të cilat do t'i shkojnë orizit, që të cilin unë e kam bërë gati, është një oriz, dhe është oriz që amisat tashme din si t'gatojnë orizin. Okej, okay, unë doja të filloja me karotat, unë bëjmë një prerje në mes, dhe... Me ripa. Ke luetur në njërë ti... Jo, me ripa. Ke luetur në njërë mësë në zethi? Po. Paka shumë. Me kuadratë, si ato zarat e mosënzes. Okay? Nuk është të thënë që të bësh kubin perfekt, po më bësh të gjithë më hangën, po paka shumë, dhe të një centimetre katrorë. Okay? Okay, e kuptova. Nuk është shumë e rëndësishme. Okay? Okay. Ne po përdorim vetëm dy. Dhe po gatuajmë për? Për 4 veta minimumi dhe varet nga përzierja se si do të japësh prioritet perimeve apo orizit. Në qofë se je buxhetor, ke 7 kalamaj, atëherë bën një karotë, bën 3 risotto. Të më se nuk është është sugjerueshme për familjet e mëdha. Normalisht, smamen e se galosh këtë gëtim, po që të ngopin ato 7, shëgrë lila. Ta fut tasin goshë të tyre dhe më rëmë puna. Janë shtresa njerëzit, dhe ma di edhe me visat që nga ndjekin. Janë shtresa ndryshme, kështu që ne mundohemi të japim bazën dhe është zgjedhja e avisave se si do të bëjmë përzirje. Okej, okay. Specin në ripa dhe gjithashtu e presim në formë në kuadrate rreth 1 cm katrorë. Paka shumë. Okej, okay. Ja ku marruam edhe me... Specin? Me specin. Ta recetet do t'i vi shumë shpejt fundi, se është një recet pak e redukturë,
për të vetë në syrë, se unë në orizin e kam bërë gati. Koha janë televizive është në kaj që e limituar, sa që në paktën të jabim mesajin të janë visat se si mund të gatuar një pjatë në kushë e shpije, një pjatë kineze ma dje, në kushë e shpije, me ingredientet që kemi për rrëtë. Unë edhe më parë disigurova që jo të gjithë ingredientet që unë dhe përdojrë këtu janë në për supermarkete. Kine të rrirat nuk është se janë për të ti dhënë mesajë njëzve se kush jam unë dhe që po përgatojëm, por unë kam qefë që cilë një të reja në kuzhinën shqiptare. Gjithë se si, edhe kjo recetë, shia dhe shkoj më shumë shies shqiptare, pra receta shkineze, por i afrohet shumë, kam reduktuar specin djeks, kam reduktuar dy tre gjëra që nga pikantet që mos të tjenë shumë djekse, kështu që i afrohet pak shies shqiptare. Po, kemi edhe specin djeks, që më këta do përdojnë vetëm gjysmën, jo atë pjesën e farave, dhe sa më hollë. Dhe sa më hollë. Janë ca speca gogjat gjatë, janë shumë digës, dhe janë ca speca sa maja e digës, që të avesh këtu, bëhet burla për ndës cigaren, flak! Të me thënë ka dy funksione, shërben dhe si çakmak. Po pra, nëse, që është duhet në pak ujë për t'i zbutur. Që të marrin atë zbutjen mos jenë fare të gjalla. Ikim! Ikim! Ja ku jemi Lori, ndezim zjarin në maksimum. Po? Dhe vaj në dhirit të dhe. Sigurisht, që është gjithmonë i pari në rënditje. Mund përdojnë në vaj vegetal. Po? Po, unë kam bërë një vaj të përzirë. Dhe të tyru vaj, me duhet vaj bolshëm dhe mund përdojnë edhe pak gjatë rrugës dhe sa të shofim që perimet të skuqen në mënyrë perfekte. Edhim karotën, se karota është më forta. Po? Oke. Dhe më thënë e para në rënditje është karota. Dhe gjithmonë në skuqe kanë më fota, produkti si që është patatë e ambërt. Kënë gëndë e patatë të ambërtit? Po. Skuq patatës? Ku? Jashtë. Babu? Êshtë gëzga shkërime 5.000 kilja mojë. Alo, ba. Êshtë shumë shtajnë. Dhe mëjë që është shtajnë, dhe që është importi. Okej. Kjo është dhe skuqa që do karota. Po. Okej, edhe i pudrën. Do është edhe pak në qepa. Dhe spesë. Dhe spesë. Kërëj pas për të vi rrava e... E qepës? Jo, qepa do është ta në një periud më të vonë. Kemi bizelin edhe... Edhe misrin? Edhe misrin. Pak uj. Jo, që e përgjëdua që perimet edhe skuqen edhe avullojnë. Pra, në qo se... Të ndjeja të ndjeri aullin, përrimet të zbune. Shala. Jo, që vëtë ndryshe one pot cooking, pra qëto gjë në një... Në një tigan. Në një tigan. Në një en. Okej. Stepin djekës të dhe? Po. Si famë është opcional? Po. Se jo gjithë mund të përbalojnë, sigurisht. Okej.
dhe biteli. Dhe biteli. Një nga biteli të tjetë dhe të vonë kalori. Vërte të lanë shumë gjërë. Një që më të shqiptorë me një gjërë, t'i këtë dhe? Le të themi që ndimova më duket. Ti bëra fjalë, asistenta jote ishte... Gjithashtu dhe rutinë si kemi pasë në tur, ishte më se të më zbërshme. Përveç i eshisë që je për programet, edhe të mua është në të gjambi. Dhe misin të duhe, misin? Po. Misin të i hapër. Ta një më bënë gjira në gjyrat. Po misër s'ka, dyku të 100 gram dhe misër? Nuk ka dhe më pak. Mi disë 70 gramit, do të jetë... Okej. Pra odhëm karotën, specin e kuq, specin djegës, bizelën, karotën. Dhe misërin. Okej. Marë t'i kamerë tjetër për të skuqur vezën, pak vajtru. Po. Kjo është një vokë tjetër. Edhe kjo është one pot cooking? Jo, kjo është single pot cooking. Êshtë vetëm për vezën. Vetëm për vezën. Se vezën dhe pesë në kuadrate. Dy kuadrate. Të lukën në tuta? A tjetër? Se ti e di që më të pojë që të gjerë gjerë në tika. Takimi me levamani. Po vezën pëse? Po të shosh në shije. Dhe më ndiq me kujdes. Kjo është dhe orizi, që më në kam bërë 100% metodë shqiptare. Kjo të parë. I kemi bërë me veget. Pa tjetër. Të shpikohë, pëse më kryo? Apo do të më në thosh? Për të gjitha ta që nuk mbajnë mëndë. Di, e mora mesajin. Pasë të që të provokojë. Për të mpakë. Tani dhe skushim dhe orizën? Orizi është pëthuj se 99% të mbaruar. Unë të shuroj i kujë. Këtë e mbajnë të orë. Po, gjithës ditë të përdojnë prapë salsën e sojës. Po. Për të gjithën pak dekorim. Dhe do të shpikoj se si konsumohet orizi. Duke përdojnë një kësuj salsën e sojës. Një pishje fantastike. Oke. Atëherë, shikojmë i këtë tavolinë për të bërë shërbimin e pjatës. Pa tjetër. Okej, Lori, erë dhe momenti në final për shërbyrë këtë pjatë që unë e quaj pjatë fantastike. Është një kombinim i perimeve dhe i orizit. Në këtë rast, orizi i jasemin. Kemi përdorë orizin? Orizin e gjatë? E gjatë. Aja është orizin e jasemin. Mund këtë dhe emrat tjerë, sortet tjera orizi. Por,
Ky është Eurizia Semin, që është një nga... Më duhet dhe pak nga kjo... Gjëllashet, specet. Dhe me pak salcoje. Në do bëjë një dekorin të vabër. Të një po. Dere të shkisit e që do më thëmë? Jo. Një kato pëse të lutëm. Po. Dhe... Më duhet... Ah, e kuptova. Për para se të fillojmë, unë duhet të prezentoj pjatën për ambisat. Për të gjithë ata që në ndjekin, kjo është një pjatë e thjeshtë, që ka perime brenda, ka vezën, ka orizin, erzat, dhe mund të quaj një tip risotto, apo një përzgjirje në Shqip, se emrin ka special, fried rice, bazë perimesh. Atëherë, rada jo të Lori, për të më dhëmë notën. Uuu, ti safë. Të mërë ko. Unë sem 10 me yllë. Ne? Unë tem që edhe pak djekës. Piperi zi. I bardin zi. Një piper mix. Më shumë i bardin. Shika? Që të të them tjetër? Që të të them? Do përshëndesin? Përshëndetesh me ambisat? Sigurisht. Se në ndjekin mëj, në ndjekin, gogja në ndjekin, unë nuk e dhja, por në ndjekin. Oke, faleminderit që në ndishtë në gjithë të ditë. Unë jam pak i zonë të është. Në kuptoha pëse. Faleminderit që në ndishtë në gjithë të ditë, vazhdojnë të nashidni në 9.20 dhe Oranjus të rubrika Receta Juaj. Pafshim!